نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما من الله të gjithë mëshirëshmit mëshiruesit. Allahun xhalla xhelaluhu, Zotin e vetëm të fërtet e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndejmë dhe falje kërkojmë. Allahun xhalla xhelaluhu lutemi që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cilin do që Allahu udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta devijojë prej së drejtës. Dhe cili do që devijon udhën e drejtë nuk mund ta udhëzojë në të drejtën askush tjetër përveç Zotit xhalla xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësitë, bekimet e Zotit xhalla xhelaluhu derdhshin mbi të, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë pasuesit e tij deri në ditën e gjykimit. I madhi Zot xhalla xhelaluhu na drejtohet në Kur'an kur thot: "O ju që keni besuar, friksojeni Allahut ashtu siç e meriton Allahu të friksoheni, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman të mirë." I madhi Zot xhalla xhelaluhu na drejtohet gjithashtu në surën An-Nisa, ajeti i parë: "O ju njerëz, friksojeni Zotit i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme, dhe prej ti kërë bashkëshorten e ti, dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksojuni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajni lidhjet fajfisnore, dijeni se Zotin e keni mbikëqyrës mbi ju." Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelaluhu na drejtohet kur thot: "O ju që keni besuar, friksojuni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Zotit do t'u afal gjunahet dhe do t'ju mundësoj që vazhdimisht bëni vepat mira. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit e ti Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, pa dyshim që ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër." Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e të madhit Zot në Kur'anin famëlart. S'ka dyshim se orientimi më i mirë për mbar njerëzimin është orientimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. S'ka dyshim gjithashtu se punët më të këqija janë sajesat në fe dhe në besim. Çdo sajes është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. Allahu xhalla xhelalu i lutem me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta të na bëj haram zjarrin e xhehenemit. Allahu t'i lutem me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta ta bëj haram për ne zjarrin e xhehenemit, se Zoti është i mëshirshëm dhe vetëm tek ai kemi shpresat. Elhamdulillah. Falënderimet i takojnë Zotit xhalla xhelaluhu. Vazhdimisht jemi mësuar, nëse hapim mediat që të flasin për Islamin, sepse fatkeqësisht jetojmë në një kohë kur mediat janë bërë
objekti i cili referon për islamin dhe profetin për gjithësi, atë që mediat e trajtojnë si të mirë dhe të bukur, njerëzit e marrin si kur tishte fjale Zotit, atë që mediat e trajtojnë si të shëmtuar dhe të kaluar dhe të mbaruar dhe që i ka dalë koha, njerëzit e marrin të pat diskutueshme. Jemi në një kohë kur mediat, të cilat nuk janë në duart e njerëzve të ndershëm, nuk paraqesin islamin e vërtet, por një islam i cili i mvishet muslimanve si islam, por faktikisht nuk është ai islami që Zoti Xhellal Xhelaluhu zbriti. Nuk kam në këtu për qëllim ndonjë media X specifike, po flasim për gjithësi, për mungesë të profesionalizmit ose për qëllimet këqija që fshihen mbas tyre. Për këtë arsye, nëse flitet për islamin, me njëherë në mendjet njëriu të shkon si diçka që e ka lënë mbas dore femrën dhe gruan, një fe e cila e mbyll femrën brenda katër dyerve të shtëpisë, një fe e cila nuk e lejon femrën që t'i japi makinës, një fe e cila nuk e lejon femrën ta ngrej kokën për të diskutuar apo për të komunikuar apo për të konsultuar me bashkëshortin e saj në problemet dhe në hallet e jetës, një fe e cila mbyll femrën brenda një thesi dhe nuk e lejon të komunikojë atë me jetën e përjashtme, me jetën që është jashtë shtëpisë saj, një fe, ndërkohë që e vërteta është krejt ndryshe, ndërkohë që kushdo që lexon në këtë fe do të gjejë në librin e shenjtë një kapitull të veçantë i cili ka emrin e grave Suratun Nisa, kapitulli mbi gratë. Do të gjejë një kapitull tjetër në Kur'an i cili titullohet Suratu Maryam, kapitulli mbi Maryamën, nënën e Isait alayhi salatu wassalam. Si mund ta thotë këtë dikush i cili lexon fjalën e Zotit Xhellal Xhelaluhu? Si mund ta thotë këtë dikush i cili jeton jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam apo din diçka nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili qysh në fillim të fesë së tij, qysh në fillim të predikimit të islamit, orientoi për sjellje të mirë ndaj grave, për sjellje të mirë ndaj bashkëshorteve dhe ngriti femrën në pestidjalin cilin Zotit Xhellal Xhelaluhu e kishte ngritur, duke e konsideruar atë tamam si njëri, ndërkohë që në ato koha kur diskutohej në islam për pronsin dhe për trashëgimin dhe për të drejtat e femrës në Evropë dhe në Francë, diskutohej siç është transmetuar në librat e enciklopedive historike, diskutohej në Francë në atë kohë se femra është njëri apo nuk është njëri. Është njëri apo nuk është njëri. Ndërkohë që islami e themeloi librin e vet, Kur'anin, duke shpallur një kapitull veçantë i cili quhet En-Nisa, kapitulli mbi gratë, kapitulli mbi të drejtat e femrave në islam. Sot në këtë ditë mbar bota përjeton ditën e gruas. Ditën e gruas si një ditë ku femrat gëzuan të drejtat e tyre, ku femrat morën të drejtat e tyre, por që faktikisht do të jap disa dhëna për të parë se çfarë qëndron dhe se akpati të drejtë, bota moderniste që arriti deri në këtë ditë që quhet dita e gruas apo jo. Për herë të parë është folur në Kopenhagen në shekullin e 20 në vitin 1910 dhe u konsideruar data 19 mars e këtij viti si dita e përpjekjes, barazis, paqes, drejtësisë dhe ndërtimit për femrat. Dhe e morën këtë ditë Amerika, Gjermania, Zvicra e morën si dita e grave. Dhe me datën 25 të njëjtit vit në New York 140 gradë digjen nga zjarri. Dhe për herë të parë në historinë e botës moderniste bëhet data 8 mars në vitin 1917 si dita ndërkombëtare e femrës dhe gruas. A ishte kjo e nevojshme apo jo? Nëse do të shohim statistikat, tregojnë se, për shembull, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 1 në 3 femra keq trajtohet. Në USA, 80% e akteve penale janë brenda familjes. Në Kinë, 1 në 5 femra është e dhunuar.
disa vende përqindja arrin 25, në disa vende të tjera 30, në disa vende 31, 33, 50 dhe 51% e femrës e femrave janë viktimë e dhunës. Henry i 8, mbreti britanik, nxori ligjin se nuk lejohet që gratë të prekin librin e shenjtë si pastyre pra Biblën. Deri në vitin 1850, femra ose gruaja nuk ishte asnjë të drejtë në Britani, madje as të gëzonte komësinë e atij vendi. Këto janë statistika të hershme, mund të thotë dikush. Gjo, sot, çdo 7 minuta në botë, çdo 7 minuta dhunohet një femër. Në Britani sot, në çdo orë dhunohet një femër. Në Shtetet e Bashkuara sot, në çdo minutë, me 10 femra, dhe kur pa statistikat nuk e përmenda numrin, sepse thash, ç'është kjo punë kështu? Po mos folur pastaj për pasojat që vinë nga vënimi i femrës, nga keq trajtimi i saj, dhe mos trajtimi i saj si të shenjtë, ashtu si që trajtoj feja e Zotit Xhelle Xhelaluhu. Për këtë arsye, po të shohësh më pas statistikat, shesin ka ndodhë në veç rregullimi dhe dalje nga natyra e femrës. Për shembull, po lexoja se mbi 12% në botë numri i konsumimit të alkoolit ka rënë tek burrat dhe është shtuar tek gratë 27%. Se nuk po gjejnë më dot qetësi, nuk kanë ku ta gjejnë qetësinë. Larg këtyre statistikave çuditshme dhe të tmerrshme, Islami çfarë thot dhe si e trajton? Islami i garanton femrës, i garanton gruas të drejtat e mëposhtme. E drejta e parë, siguria e jetesës. Çdo femër ka të drejtë të jetoj. Është sigurt, jam i sigurt që shumë për jush do të thonë çdo të thotë hoxha me këtë fjalë. Si e drejta për të jetuar? A është kjo temë që duhet diskutuar sot në shekullin e 21? Atëherë gjoj e lajmin. Sot në botë janë eliminuar nga ardha në jetesë, sipas shifrave dhe statistikave zyrtare botërore, 117 milion femra. Në momentin që prindrit e marrin vesh se fetusin barkun e nënës është femër, ekzekutohet, sa që rrezikohet në disa vende aziatike që të shkohet drejt poliandrimis. Do më thonë të ketë një femër dhe shumë meshkuj, Zotin e ruajtur. Ndërkohë në Islam, absolutisht. Ndërkohë në Islam, çdo ditë xhumaje, imami ose ligjëruesi e nis ligjëratën e tij me ajetin e parë të surës En-Nisa, ku i kujton njerëzit se origjina e tyre nuk është vetëm nga burri, por origjina e tyre është nga burri dhe nga gruaja. Khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katira wa nisaa. E prej këtyre të dyve, burrit dhe gruas, dolën brezat, burrat edhe vajzat. Në Islam, ومن احياها فك ومن قتل نفسا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر. Thot Zoti Xhella Xhelaluhu, e kush bëhet sebeb për të jetuar dikush, Allahu Xhella Xhelaluhu jep shpërblimin sikur të ketë jetuar mbar njerëzimi. E kush bëhet sebeb për të vdekur dikush, Allahu do ta ndëshkojë sikur të jetë bërë sebeb për të marrë jetën gjithë njerëzimit. E kjo vlen për çdo shpirt që ka jetë, për çdo njeri që ka jetë, edhe nëse është në fosh, edhe nëse është foshnjë në barkun e nënës, edhe nëse është femër,
Aja ka të drejtën e jetës, të drejtën e të jetuarit. E kush e bën këtë qëllimisht, thot Zoti, vendi i tij do të jetë zjarri i xhenemit. Allahu na ruaj prej zjarrit të xhenemit. Jo vetëm kaq. Islami i garanton femrës të drejtën e nderimit dhe të respektimit. Është drejtë e femrës të nderohet dhe të respektohet. Dhe kjo fillon qysh me lindjen e saj, duke konsideruar lindjen vajzë si një dhuratë dhe një derë të xhenetit që i hapet prindit në jetën e kësaj bote. Kur është vajzë, duke nderuar dinjitetin e saj dhe dëshirën e saj për martesë, kështu që nuk është saktë një martesë nëse vajza nuk është në dakord për këtë martesë. Kur është nuse dhe bashkëshorte, duke e trajtuar atë si amanet i Zotit. Për këtë arsye dhe Islami thotë, sjelluni mirë me bashkëshortet tuaja, sepse ato janë amaneti i Zotit në dorën tuaj. Kur ajo është nën, duke qenë nën këmbët e saj xheneti, dhe se nuk mund fitohet xheneti nëse njeriu nuk është respektues i nënës së tij. Madje dhe xhihadi, lufta e shenjtë, në rastin kur nuk është obligim detyrues individual, bëhet haram nëse bëhet pa lejen e prindërve. Vjen dikush tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë: "O pejgamberi i Zotit, jam prej atyre që e kam shkruar emrin për luftën e shenjtë, por e kam lënë prindrit duke qarë." Sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ktheu tek prindrit e tu dhe gëzoi dhe bëri që të qeshin, ashtu siç i ke bërë që të qajn, nuk e ke për detyrë, nuk e ke për obligim. Atëherë kur është vjerr, duke qenë vjerra një prej shkaqeve të lumturisë së çiftit në jetën e kësaj bote, atëherë kur çifti e gëzon vjerrën, sidomos kur bëhet fjalë për nusën dhe për bashkëshorten. Gjojnë një ngjarje të vërtetë. Tregon një çift që kishte dalë në breg detit. Thot, e pam aty në breg detit një plak qysh nga koha e paradites deri në darë ku perëndoi dielli. Thot në udhims dhe i shkum dhe i tha në nën, a do të qëjmë diku? Tha unë nuk lëviz prej venit. Tha unë nuk lëviz prej venit. I tha pse? Thot i thash pse? Tha sepse më tha djali rik tu dhe më prit dej sa të marrë një punë se do të vitë të marrë. Thot shkoj darë ka vonë dej sa u bë shumë vonë. Dhe shifsha thot që plaka në dorë kishte një letër. Mendova thot se mund tjetë aty numri i telefonit të djalit. Dhe ja mora letrën dhe lexova, në të ishte shkruar: kush e gjen këtë plak, ta çoj në azil. Në këtë letër ishte shkruar: kush e gjen këtë plak, ta çoj në azil, ndërkohë që nëna po priste djalin që të vinte ta merrte. Islami i garanton femrës të drejtën e arsimimit dhe shkollimit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kërkimi i diturisë është obligim për çdo musliman dhe kjo përfshin çdo musliman të çdo gjinie. E drejta e barazisë për para të madhe Zot xhella xhelaluhu, thot Zoti në Kur'an: "Wa lahum mithlu alladhi alayhim bil ma'ruf." Dhe grave ju takon e njëta gjë që ju takon edhe burrave. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Hunna shaqaiqur rijal." Grat i kanë të drejtat njësoj si burrat. Dhe nga ky hadith dietarët e Islamit nxorrën një rregull të hartë e cila thot: nëse vjen një ligj për burrat, vlen njësoj edhe për grat, derisa të vijë një ligj tjetër për përjashtues. Dhe nëse vjen një ligj për grat, vlen si ligj edhe për burrat, derisa të vijë një ligj tjetër i veçantë përjashtues. E drejta e barazis në përgjegjësitë për para të madhit Zot xhella xhelaluhu. Men amila salihan min dhakrin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kush bën vepra të mira, mashkull qoftë ose femër, duke qenë besimtar, ne atij do t'i garantojmë në jetën e kësaj bote lumturi
e në botën tjetër do shpërblehet si për shpërblimin e veprës më të mirë që ka bërë në jetën e kësaj bote. Për të drejtave të femrës në islam, është drejta e mbulesës, është drejta e mbulesës dhe hijabit, s'ka të drejta askush ta detyrojë femrën të zhveshet, s'ka të drejta askush ta detyrojë femrën të zbulohet, të heqë shamin apo xhilbabin e saj, sepse Zoti i Madh Xhellal Xhelaluhu e ka urdhëruar këtë gjë dy herë në Kur'an, në surën An-Nur ajeti 31 dhe në surën Al-Ahzab ajeti 33, thotë Zoti Xhellal Xhelaluhu ndër të tjera: "Yuridu Allahu an yudhhiba ankum ar-rijza ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira." Zoti do që t'ju pastroj me këto obligim që i ka bërë femrës. S'ka të drejt askush të dali për para hijabit femrës në emër të emancipimit, në emër të modernizmit, në emër të vërdhimit mbas Evropës apo perëndimit. Absolutisht, është drejtë e saj, e garantuar me fe dhe me besim, e garantuar me kushtetut dhe me ligj, e garantuar me të gjitha kartat e të drejtave të njerëzit që kanë nënshkruar shtetet e mbarë botës. Për të drejtave të femrës është se ajo është e drejtë e saj absolute të qëndrojë në shtëpinë e saj, dhe s'ka të drejtë askush ta nxjerrë femrën nga shtëpia, vetëm nëse bëhet me mirëkuptimin e bashkëshortit apo për ndonjë hall dhe problem. Atëherë kur femra që del nga shtëpia i plotson kriteret e daljes së nga shtëpia, thot Zoti në Kur'an: "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula." Qëndroni në shtëpitë tuaja dhe mos u zhvishni me zhveshjen e ignorancës. Është drejtë e saj absolute të qëndrojë në shtëpi, të më kujdeset për shtëpinë e saj, të edukoj fëmijët e saj, të jetë në kujdesin e bashkëshortit të saj, të jetë gjithmonë e gatshme për dëshirat e burrit të saj. Dhe s'ka të drejtë askush t'ia heqë këtë të drejtë femrës në emër të emancipimit, në emër të modernizmit apo në emër të globalizmit. Është drejtë e femrës, është drejtë e saj absolute edukimi i fëmijës. Shkolla e parë tek e cila duhet të kalojnë fëmijët janë nënat. El ummu madrasatun a'dadtaha a'dadt sha'ban tayyib al-a'raq. Nëna është shkolla e parë. Nëse është në rregull, brezi dhe populli do të rritet në rregull. Është drejtë e gruas në islam që të jetë ortake e burrit të saj në përpjekjet e zhvillimit, emancipimit të familjes dhe pse jo të shoqërisë, atëherë kur është brenda kritereve të lejuara në islam. Është drejtë e gruas në islam që të marrë përsipër projekte dhe detyra në interes të islamit të muslimanëve, atëherë sidomos atëherë kur nuk gjendet kush mund t'i mbulojë këto detyra dhe këto përgjegjësi. Është drejtë e bashkëshortes në islam që burri të konsultohet me të për mbarvajtjen e halleve të familjes, të shtëpisë, dhe për mbarvajtjen e punëve të jetës bashkëshortore, sepse Zoti i Madh Xhellal Xhelaluhu e urdhëron Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të konsultohet, dhe ky konsultim nuk ka qenë i kufizuar me burrat. Përkundazi, pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam shumë herë në jetën e tij ka marrë konsulencën e grave dhe bashkëshortëve të tij. E drejta për të mos u përkëmbur, atëherë ku ajo ka të drejtë në të drejtën e saj dhe mos në mblefsohet vetëm për faktin se është femër, sepse pa dyshim kjo është shkelje e të drejtave të saj në islam. E drejtë e saj është gjithashtu për të daluar nga meshkujt, për të daluar nga meshkujt. E drejtë e saj gjithashtu është që mos vendoset shenja e barazimit mes femrës dhe mes mashkullit, sepse të vendosësh shenjën e barazimit mes dy gjërave të ndryshme është padrejtësi dhe zullum. E drejta e tyre për të pasur pronë private dhe trashëgimi.
Kjo gjë sot garantohet me ligj. Me vendin sa vende evropiane në shekullin në mesin e shekullit të 19, prandaj nga vitet 1800 sa është miratuar për herë të parë drejta femrës për të pasur pronë private ose trashëgimi. Ndërsa ne e kemi të shkruar në Kur'an: "Walakum nisfu ma tarakat azwajukum." Juve ju takon gjysma e pasurisë që kanë lënë gratë tuaja kur vdesin. Wala hunna athumunu mimma taraktum, dhe gravët juaja u takon një teta e pasurisë suaj nëse ju vdisni. E të tjera ajete që flasin për trashëgimin dhe të drejtën e femrës që të ketë ajo të drejtën e saj për pronë private, për ekonomi, për biznes e kështu me radhë. Është e drejtë e femrës që të ketë pjesëmarrje, të ketë pjesëmarrje në jetën politike. Pse jo? Ju e dini shumë mirë se në kohën kur është zgjedhë Khalifi i tretë Osman ibn Affan, ishin 6 kandidat, dhe këto 6 kandidat u eliminuan në 2, dhe nga që mendimi i grupit të shuras ishte barazim, 3 thoshin për këtë dhe 3 thoshin për këtë, atë ngrihet një komision i posaçëm dhe shpërndahet në shtëpitë e Medinës për të marrë opinionin e çdo burri dhe gruaje se kë mbështet nëse do të bëhet halife Osman ibn Affan apo tjetri. Dhe u pa që shumica e banorëve të Medinës unanimisht, pa pjesa më e madhe pothuajse e banorëve të Medinës, ishin që halifi i tretë të ishte Osman ibn Affan radiallahu ta'ala anhu, dhe në këtë rast është marrë mendimi i grave gjithashtu. Islami i garanton femrës të drejtën e propagandimit të fesë. Islami i garanton femrës të drejtën e urdhrimit për të mirë dhe ndalimit nga e keqja. Islami i garanton femrës të drejtën për shkurorzim, po për shkurorzim, për divorc, atëherë kur i bëhet pa drejtësi, ose atëherë kur humbasin qëllimet e martesës, ose atëherë kur mbi të ushtohen akte dhune. Islami i garanton femrës të drejtën e kujdestarisë ndaj fëmijëve mbas divorcit, vetëm nëse ajo pas kësaj martohet, atëherë çështja ka interpretim ligjor tjetër, po derisa nuk martohet, fëmijët i takojnë nënës, sidomos kur bëhet fjalë nëse janë deri në moshën e njohurisë, që është mosha 7 ose 8 vjeçare. Dhe për të drejtave të femrave në Islam, është e drejta e saj për të shfaqur me shami kudo, sepse është pjesë e fesë dhe besimit të saj. Shamia në Islam nuk është simbol, është fe dhe besim. Dhe nuk duhet panojë femra muslimane që diskriminohet në emër të shamis dhe në emër të hijabit nga shkolla apo nga punësimi, dhe se rastet të tila duhen bërë precedent dhe duhen ngritur me të madh në mënyrë që të bëhet një referencë ligjore për rastet të tjera që vinë më pas. Islami thotë se femrës duhet i kushtosh gjithë jetën, jo një ditë. Nëse i kushton asaj gjithë jetën, atëherë ke rregulluar jetën e gjithë shoqërisë. Elhamdulillah. Falënderimi takon Allahut për këtë fe të bukur dhe madhështore. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkojni Allahun xhalla xhelalu falje në këto momente, se janë momentet më të mira kur njeriu mund të kërkojë falje Zotit xhalla xhelaluhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, falendrem Allahun jalla jalaluhu
dhe duke falëndëruar dhe lavdruar Zotin, mjaftohemi. Mirësi dhe bekimet e ti qofshin me të përzjedhurin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, të gjithë jemi dëshmitarë të asaj që po ndodh në këto ditë në shtetin fqin të Maqedonisë. Në lidhje me atë që po ndodh sot në Maqedoni, nuk ka dyshim se është një katastrofë. Dhe më e keqja është, dhe më e keqja të këqijave është se akoma atje shqiptarët nuk po gjejnë një gjuhë përbashkët për t'i thënë stop dhunës, për t'i thënë stop mosbatimit të lirive themelore të drejtave të njerëzit, për t'i thënë stop mosquajtjes së drejtës së individit për të jetuar një jetë normale në një shoqëri multietnike si ajo e Maqedonisë, për t'i thënë stop terrorit dhe dhunës mbi të pafajshmit, për t'i thënë stop apartheidit racor dhe spastrimit etnik. Lut Zotin që edhe mbi atë tokë të lindë një shtet i ri shqiptar ku gjithë secila etni jeton në paqe dhe në harmoni me etnitë e tjera, ashtu siç ndodhi më herët me Kosovën, sepse Ballkani akoma nuk ka arritur në atë fazë emancipimi që të jetojnë shumë etni, siç ndodh në rastin e Maqedonisë, të jetojnë bashkë me mirë kuptim dhe me tolerancë. Në Zotin që edhe atje të ketë një shtet të tretë shqiptar për Ballkanin, e pastaj Zoti është i madh dhe i plotfuqishëm, punët mund shkojnë deri në bashkimin e një shteti ashtu siç kemi qenë atëherë kur kemi qenë musliman të mirë dhe të përkushtuar ndaj Zotit Xhella Xhelaluhu. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, normalisht çfarë që ne mund bëjmë për momentin është që t'i lutemi Zotit Xhella Xhelaluhu që Zoti të rregulloj dhe t'i qetësoj situatat, hallet dhe problemet atje, dhe e kanë për obligim muslimanët, ata që janë të specializuar në fushat e ndryshme, qofshin këto në fushën e politikës, qofshin këto në fushën e gazetarisë, qofshin këto në fushat e tjera, shoqëria civile muslimane duhet ngrej zërin dhe duhet të jetë kontribuese për mirë, sepse nuk ka hije më që të ndodhin gjëra të tilla dhe se gjithmonë i akuzuari është viktima. Arrestohen shqiptarët, sulmohen shqiptarët, arrestohen pas një arsye shqiptarët, gjithmonë viktima është i akuzuar. E ne nuk duhet heshtim. Dhe ai sa të na jepet mundësia, duhet ta ngrejmë zërin që ujrat të shkojnë atje ku kanë qenë, ose përndryshe pastaj çdo etni ka të drejtë të kërkojë një referendum i cili i zgjidh punët ashtu siç u zgjidhën më herët edhe në Kosovë. Nusë Allahun e madhë, Zotin e gjithësis, që të vendosi atje që të sinë. Nusë Allahun, Zotin e madhë, që mënë Maqedoni më së ketë problemet tila. Nusë Allahun, Xhella Xhelaluhu, Zotin e madhë, që ta ktheje edhe njëherë këtë vend dhe këtë kombë, ashtu si që ka qenë të madhë, ashtu si që ka qenë në feje dhe në besim, të përkushtuar në Zotit, Xhella Xhelaluhu. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, sot insha Allahu Teala do të bëhet një thirrje në lidhje me hallet dhe problemet e xhamisë, kështu që kontributi juaj sot shkon për hallet dhe problemet që ka xhamia Dina Hoxha. Zoti ju shpërbleft, çdo gjë që ju jepni do ta gjeni ditën kur do të takoni të madhin Zot Xhella Xhelaluhu. E mbyllim të hutbe duke çu salavate dhe selame mbi dashurin e Zotit dhe dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam, se i madhi Zot kështu na ka mësuar në Kur'an kur thotë: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الصحابة والتابعين
والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل اللهم الشرك والمشركين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. والله فالي بسمتار دي بسمتارت أتا شيئن جال برتوية دي أتا شيئن دروار يت. والله زوتي جسيس لارتصوية دي نموية إسلامي دي مسلمانت كدو شيئن. والله زوتي جسيس شكاتروية دي پشتروية دي أتصير دوان تلفتين إسلامي دي مسلمانت كدو شوفشن صدو شوفشن. آمين. أقيم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.